vizit e fundit Fimi me marveshjet e mos marveshjeve Bardhi Gjekmargaj, Partia Demokratike mendoj që ka humbur më shumë se sa ka fituar, sepse ajo që pret opinioni publik më, po themi, më iluminuar, është që Partia Demokratike ose opozita të bëj opozitë reale dhe të vërë në siklet, të vërë në pozit pushtetin dhe të fitoj zgjedhjet. Me këtë situatë që është Partia Demokratike dhe opozita, doan në aty rrithem e limi, keni vetë një fitore, rrithem e limi, pa. Fitoj, daj Lulzim Bashës, daj Partisë Demokratike Zyrtare, kaq, kjo është fitore. Kjo dije, po jo, nuk është me Partisë Zyrtare. Nuk është se nuk dije një gjë e tillë, por në fakt duke qëndruar tek ajo çfarë ndodhi marrveshja, më pak më herët, nuk e di ndoqë zoti ndritan shehu, e kishte edhe një javë më parë, dhe prandaj erdhi sot se ishte javë për të mësuar nëse kishte ndryshuar qëndrimin, ai ishte tërësisht kundra. Thoshe nuk duhet merr me komisionin hetimore, për ne kaos kryesore është arrestimi i Berishës. Pra këto zërat që janë kundra kësaj marrveshje për normalitetin e kthimit normalitetit në këmbim të dy komisioneve hetimore si ishte? Fimi, nëse ke vënë re, ti e gëzdari vëmendshëm, unë besoj punën tënde. Ne nuk kemi një deklaratë Sali Berishës. Ke vënë re? Po. Pse? Lajmi ky është, domethënë lajmi është. Ai parizon që kam miratimin tim me disa detaje të vogla u qarkulluan. Po deklarat me fillt jo, jam dakord. Sali Berisha flet qartë, prej dhe nuk bën sikur flet. Po po. Ndryshe nga shumë të tjerë, këtë merit e ka Berisha. Stili bën sikur flet është i Lulzim Bashës. Sali Berisha mban deklaratë dhe mban qëndrim. Jam pro apo kundër Bardhi, Gjekmargaj dhe tjerë tjerë. Që nga ditë që në mos gaboj kemi kur u bë publik janë 10 ditë, por që pa u bërë publik duhet të jetë 2-3 javë dhe Berisha e di këtë. Janë gati 2-3 javë që nga momenti që kanë filluar negociatat, bisedimet, në fillim me WhatsApp, pasaj me te cepi i një lokali në periferi të Tiranës, do të thonë në vendet të fshetat, pa praninë e njerëzve që mund të informojnë publikun, dhe zoti Berisha nuk ka një deklaratë qartë. Ajo do të është lajm kur nuk ka një lajm nga Berisha. Do të është nga ato raste të rralla. Pse e them këtë? Sepse ne sot nuk e dim që çfarë qëndrimi mban zoti Berisha për hapat që po ndërmerren për këtë. Po mirë, duke dëgjuar Tritan Sheun, mendon që mund të jetë një qasje e afërt në Berishën, duke parë gjithë historinë që do të shehu ka qenë gjithmonë jo qëndrime me Berishën. Edhe në qovë se nuk ka biseduar me Berishën, si një politikan që ka 34 vjetë pra në Berishës, a i e nuhat se që farë mendon Berisha. Pra duhet a marim të mirë qënë që ajo që farë sa të dishe e është po. E beson, e? Unë i besoj asaj, sepse a i është, thashë, është një nga bashkëpunëtorët, jo thjesht më të afër, po më jetë gjatë pra në Berishës. Dhe thashë që edhe në qovë se a i nuk ka një kontakt, apo...